mirëmëngjesi, miqtë të Freshair, takohemi edhe këtë të hënë së bashku ne në kuadër të programit tuaj të preferuar Freshair në televizionin 21. Besoj se keni kaluar një të diel të këndshme, një të diel të relaksuar, ku moti ishte vërtet i ngrohtë, kishim diel sa të duash në mënyrë që ta shijoj mirë atë ditë pushimi dhe ta kaloj me njerëzit tanë më të dashur, më të afërt, për të pasur një fundjavë të këndshme, në mënyrë që të marim energji për të startuar javën në këmbë të mbarë. Jemi rikëthejrë sërish në studio bashkë, mishtëmin, dërsa ta një shtrada e shtypë editor dhe asaj se qëfar tuhet në përgazeta ditën e sotme. Në faqin kryesore të gazetës Koha, ndërtitujt kryesor është Shqiptarët pa ëndrën e tyre. Po ashtu kemi edhe Universiteti i Ri në Shkup me 5 fakultete dhe 14 programe. Shohim më detajisht brenda gazetës e qëfar thuhet në këto tituj. Shqiptarët pa ëndrën e tyre. Pyetja që parashtrohet është nëse protestat e shqiptarëve në Shqipëri, Kosovë, Maqedonisë janë si rezultat i rënjës së besimit nda elitave politike dhe mungesës së rotacionit politik. Apo jemi në krizë të përgjithshme shoqërore dhe pa perspektiv të qartë ekonomike. Analistët politik nga tre vende fajin ja hedhin më shumë elitave politike më sakt mungesës së llogaridhënjes para qytetarëve. Pas ultimatumit bllokon institucionet, thot një titull tjetër. Është përsëri lajmi se përket universitetit i cili do të hapet, thuhet se do të hapet në Shkup. Universiteti ky i cili miratua pas kërkesës së Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, ku Ministri i Arsimit dhe Shkencës Abdulaqim Ademi ka njoftuar të dielën mbi këtë miratimin e propozim ligji nga qeveria për themelimin e këtij universiteti. Universiteti të ri në Shkup do të ketë 5 fakultete me 14 programe studimore dhe do të mbaj emrin e humanistes shqiptare Nën Tereza. Një titull tjetër në faqen 4 të gazetës Koha thuhet numrat rriten cilësia në pikpyetje. Faqja 5 titull ka DHP-ja blokon 23.310 gjiro llogari. Në takimin e kryetarit të shtetit Ivanovit me Komitetin Drejtues për Krizën e Refugjatëve, është thënë kontroll refugjatëve të mbrohet Kufiri. Presidenti Gjorgje Ivanov të shtunën mbajti mbledhje lidhur me ballafaqimin me krizën e refugjatëve dhe emigrantëve. Me antarët e Komitetit Drejtues trupi qeverisë për koordinim dhe menaxhim me sistemin për menaxhim me kriza dhe pjesëtarët e 7 maverisë së armatës së Republikës së Maqedonisë. Tre të arrestuar për letër njoftime të falsifikuar, dhe thot një lajmë tjetër. Në faqen 6 thuhet fillimisht ngrihet përmendorja, pastaj lind ideja. Filloi ndërprerjet e energjisë elektrike, thot një lajmë tjetër në gazetë. Është lajmi që e ka të bëjë me Strugën e Bukur, ku thuhet vinë edhe mysafirët e paftuar. Qytetarët Strugan kërkojnë nga autoritetet e shtetit të ndërmarrin veprime dhe masa që këta fëmijë t'i largojnë nga rruga dhe të hetojnë në mënyrën se si ata janë përfshirë dhe si kanë përfunduar në rrugë. Vikendi mbushi qytetin me mërgjimtar, ndahen 70 vendime punë në arsim. Edhe kemi një lajmë për Tetovën, ku thuhet se festat të fund vitit e kanë ndriçuar Tetovën. Shohim se çfarë kemi tjetër. Presheva mes Tiranës dhe Prishtinës. Një fenomen i ri, jo i zakonshëm dhe jo i pamenduar, ka filluar të aplikohet në luginën e Preshevës, thuhet në lajmë. Qeveria serbe ka filluar një proces të mirëfill të qëregjistrimi në zyrat e gjengjes civile të të gjithë shqiptarëve etnik që kam banesat aty, por nuk banoj në përdiqëmërit e tyre duke zëvluar në mënyrë jo naturale dhe jo ligjore populatën etnike në luginë.
shohim se çfarë kemi tjetër. Është një lajm i cili është pikërisht në faqen 12, i cili ka të bëjë me heroin ton, me Skënderbeun, ku thuhet Skënderbeu 50 fakte nga jeta e heroit kombëtar. Çdo komb ka një hero kombëtar, por rralli ndodh një vendi kaq të vogël si Shqipëria të ketë të tillë. Një figurë si Gjergj Kastriot Skënderbeu. Jo thjesht se për 25 vjet ai e kthyu Shqipërinë në një barierë të sigurt ndaj ushtrive turke, por njëkohësisht ai u bë barierë që Osmanët mos të përparonin më tej në Evropë. Uajt në këtë lajm. Në faqen 13 është titulli i cili thotë se Kuajt si i dhan formë historisë të njerëzimit. Kuajt dhe sporti, Kuajt dhe puna, Kuajt dhe kultura, Kuajt dhe njerëzit. Nëse keni dëshirë të lexoni diçka më tepër rreth këtij lajmi, mund të merrni gazetën që gjithsesi është një veprim i duhur për arsye se gazeta ka vlerën e vet si gazetë, mënyra se kur shfleton era e saj, një kafe pranë dhe do të keni një fillim të mbar të ditës suaj, normal duke u shoqëruar edhe me ne në mëngjes. Thuhet se do të ketë sanksione për vendet që refuzojnë refugjatët. Demokratët kritikojnë Trumpin një lajm tjetër. Luftë për pushtet në Spanjë. Në faqen 17 janë disa libra, ku shkruen libra të cilat nuk janë botuar kur. Për sportin kemi disa lajme ku thuhet Zhuta nokauton ish kampionin e botës në MMA Ribeiro. Saliu Theodorën mungon 3-4 javë, Abdurahimi në lupën e Shkëndijës. Rikthehet Mavra i fiton Kolnim. Bota në duart e Barcelonës, thot një lajm tjetër. Për gjithë adhuruesit e Barcelonës, besoj është një lajm i gëzuar për ju që Barcelona tani më është kampion i botës. E mirë, ishin këto, miqtë të mi, disa nga lajmet e përzgjedhura për ju, ishin këto disa tituj të cilat përzgjedha të lezojnë në mënyrë që të dini se qëfar do të keni mundësin të lezoni ju nëse meni gazetën dhe nëse vendosni të lezoni atë. Kthehemi pas pak në studio me agjencionin Mia. Jemi sërish bashkë me shtemi, tani është rrava të ndjekim agjencionin Mia dhe atë se qëfar në gjarje do të kemi në gjatë ditës e sot, i kam përzgjedhur vetëm disa nga ato për arsye se nuk ka se si të mungojnë shumica e ngjarjeve, shumë ngjarje ditore në vendin tonë. Në ngjarjen e parë thuhet se Shkup Instituti i Shëndetit Publik në bashkëpunim me Ekove të Dijen do të ndanë shpërblime për vizatimet më të mira nga nxënësit e shkollave fillore. Po ashtu në Shkup kemi diskutim profesional të përfaqësuesve të shoqatave të personelit arsimor të arsimit fillor dhe të mesëm me temën roli shoqatave të mësuesve në sistemin arsimor të Republikës së Maqedonisë. Aksion për mbjelljen e pemëve në park në lagjen Topansko, mes rrugës Metodi Amitevski dhe Gusht Cezares, ku do të merë pjesë kryetari i qytetit të Shkupit, Koce Trajanovski, dhe kryetari i komunës së Çajrit, Izet Mexhiti. Organizata studentore pranë Universitetit Shenkiriri dhe Metodi do të organizojë një konferencë në fushën e biologjisë molekulare. Është pikërisht konferencë kjo me të cilën diskutuam të premten me dy studentët që ishin pjesë e ynja dhe na dhanë detaje më të shumta rreth këtij organizimi i cili do të mbahet sot. Në Teatrin Turk në Shkup do të promovohet monografia Me hapa të sigurt deri te qëllimi. Me rastin e 65 vjetorit të themelimit, do të kemi edhe Muzeu Arkeologjik Shkup dhe Muzeu Kumanovës do të organizojë një revit të modës për modën bashkëkohore të frymëzuar nga tendencat e modës të viteve të 50-ta, 60-ta dhe 70-ta. Do të kemi konferencë për Shkup me rastin e zgjedhjes së aleatit të vitit apo sportistit të vitit 2015.
dhe Federata Tradicionale Macedonisë e Karate do të shpall karatistët më të mirë të Macedonisë pikërisht për vitin 2015. Ashtu siç dhe i afrojmë fundit të vitit 2015, miqtë mirë, dhe besoj të gjithë ju keni bërë plane tashmë se si vitin që vije, vitin 2016 do ta prisni dhe me këtë do ta prisni. Ashtu kanë filluar të ndahen edhe çmimet sa i përket njerëzve më të suksesshëm të vitit 2015, qofshin sportistë apo edhe diçka tjetër. Ishte kjo një video me qëtë dashur të cilët besoj se u argëtoj në mëngjes dhe nuk ka nevoj të demoralizohemi ne që nuk jemi aqë të shpejt sa ata që pam në video, për arsye se të gjithë kanë ndonjë aftësi dhe aftësia e tyre ishte pikërisht kjo shpejtësi të cilën ata e kanë, kjo aftësi e cila nuk do të thotë që të gjithë duhet të posedojnë, mjafton të jemi kështu si jemi dhe të lëm punën atyre të cilët e kanë aftësi ta kryen në mënyrën më të mirë të mundur. Ndërsa, tani është rava të kthehemi të një gjë e cila është vetëm për ju, një hapësirë e cila është dedikuar vetëm për ju, miqtë dashur, janë këto shërbimet komunale. Janë shërbimet komunale ku ju mund të lajmëroheni dhe të tregoni gjithçka me të cilën komuna juaj, vendi ku ju ndodheni, po ballafaqohet. Duke filluar nga rrugët, ndriçimi, probleme tjera me të cilat ju haseni me ujin, nuk do të thotë që duhet të tregoni vetëm lajmet të këqija, mundeni të lajmëroheni, të tregoni edhe ndonjë lajm të mirë, ndonjë gjë të bukur që po ndodh te ju në komunë, siç është edhe dekorimi i komunës, ndoshta dekorimi i vendit ku ju ndodheni, pse jo? Tani janë edhe festat e fundvitit edhe besoj se të gjithë vetëm se ka filluar të ndjehet ajo atmosferë festive, ajo atmosferë ku të gjithë ne kënaqemi dhe kemi dëshirë ta shijojmë në maksimum. Mirë po, nuk do të mundemi ta shijojmë në maksimum nëse ballafaqohemi me rrugë të prishura, nëse nuk kemi ujë mjaftueshëm për të pirë, nëse nuk kemi ndriçim në vendin ku jemi. Dhe pikërisht për ju janë këto minuta në dispozicion ku ju mund të lajmëroheni dhe të tregoni gjithçka me çka po ballafaqoheni. I keni numrat poshtë, i keni numrat në televizion të cilat janë shfaqur tani vetëm ku ju lajmëroheni dhe tregoni gjithçka me çfarë ju po kaloni në vendin ku jeni. Nuk duhet të ju mungoj guximi, duhet keni kurajon dhe ta ngritni zërin për ndonjë gjë e cila nuk shkon si duhet atje ku ju ndodheni, për arsye se ne jemi këtu për të ngritë zërin tuaj, për të nxjerrë zërin tuaj në pah. Televizioni 21 dhe i gjithë stafi i televizionit 21 është në dispozicionin tuaj 24/7. Dhe nuk ka nevojë të nguroni për të ngritur zërin për ndonjë gjë që nuk është si duhet aty ku ju ndodheni. Për shkak se tani vetëm se hym në stinën e dimrit dhe nuk është normale ju miqtëmi në këtë shekull në të cilin jetojmë të ballafaqoheni me rrugë të prishura, të ballafaqoheni me rrugë të nxanura, mos të keni ujë për të pirë dhe mos keni ndriçim aty ku ndodheni. Gjatë stinës së dimrit e dim se rrugët vërshohen nga dëbora, nga ngrirjet e shumta të rrugëve dhe nëse rrugët nuk janë ashtu si duhet, si do të mund të kaloni, si do të mund të funksionojmë ne si banorët e atij vendi? Po të qoftë në këmbë, qoftë me autobus, me veturë, me çka do të jetë, prapse prap nëse një rrugë apo nuk kemi ujë të pishëm, nuk do të mund të funksionojmë ashtu si duhet në vendin ku ndodhemi. Ndriçimi i dritave. Ndriçimi është një pjesë e cila duhet të jetë domosdoshme në komunën ku jeni, është një pjesë e cila nuk duhet të mungojë asesi, sidomos gjatë orëve të natës dhe tani vetëm se fillon shumë herët të bëhet errët në vendin, në të gjitha vendet pothuajse. Dhe nuk ka se si prej orës 4:30 mos të jeti ndriçuar vendi ku ndodheni. Lajmëroni dhe tregoni çdo gjë me të cilën ju po ballafaqoheni, ngrieni zërin për padrejtësitë të cilat ju bëhen, televizioni 21 është në dispozicionin tuaj pikërisht për këtë. Për ju, në mënyrë që ju t'i shprehni pakënaqësitë tuaja. Ne mundohemi sa do që mundemi të arrim atje ku jeni ju, mirë po, është mirë edhe ju të na tregoni atë me të cilën ju, si qytetar, si banor të një vendit të saktuar, po ballafaqoheni. Qoftë Shkup, qoftë rrethin e Shkupit, ku do që jeni ju, ne vim te ju. Jemi sërish në studio, miqtë mi, dhe kësaj radhe do t'i kemi dy mysafirët tanë me të cilët do të bisedojmë rreth promovimit të librit të multikulturalizmi në Republikën e Maqedonisë, mbi studimin e rastit të Kumanovës, me ne i sot në studio, Ali Pajaziti, sociolog, mirë mëngjes, mirë se na erdhe profesor. Mirë se gjeta, përshëndetje për
Shikuesit e juaj. Faleminderit edhe gjithashtu Bekim Maksuti, zëvendës drejtori i Institutit për Studime Politike dhe Ndërkombëtare. Mirëmëngjes, mirë se na jeta. Faleminderit, mirë se u gjeta. Përshëndes gjithë shikuesit e radiotelevizionit 21. Faleminderit shumë. Do të thotë tema për të cilin edhe jemi këtu me juve profesor është hera e dy që jemi së bashku dhe do të jemi gjithmonë që do të ketë nevojë kur ka promovime të librave të tilla dhe diçka të re për tregu. Në libër keni bashkunuar me profesorin Ilber Pajaziti dhe Ilber Sela, më falni, dhe Jasmina Trekoskën. Si erdhi te bashkëpunimi juve mbi këtë libër? Sikur që dihet, çështja e bashkëtesë ose koegzistencës në Republikën e Maqedonisë dhe e tolerancës ndërëtnike paraqet një problem që duhet zgjidhur dhe që kërkon elaborim, veçanti që kërkon trajtim nga perspektiva e shkencave sociale, gjithësisht nga aspekti i sociologjisë. Dhe në kuadër të bashkëpunimit me Institutin për Studime Politike dhe Ndërkombëtare, që vazhdon që disa vite, mes tjerash vendosëm që të përzgjedhim një qytet që është më pak në vatrën e trajtimeve hulumtuese dhe kërkimore. Një zonë e cila është sikur e lënë pasdore ose në marginat e interesit të akademisë në Republikën e Maqedonisë dhe u sol vendimi që të bëhet një hulumtim që u realizua në prill të këtij viti me 314 respondentë të përkatësive të ndryshme etnike dhe religjioze dhe e reja e këtij hulumtimi është se paraqet një kërkim me sfond kuantitativ, pra ku numrat flasin lidhur me perceptimin e qytetarit kumanovar për tjetrin, për ardhmërin, për cilësin e jetesës, për gjuhën, etnosin, religionin dhe indikator të tjetë të cilët nga ka shërbyrë si basë për të trajtuar këtë temë dhe për të nxjerrë konkluzionet që do të shërbejnë politikë BRS-ve dhe do të na shërbejnë edhe neve si qytetar, po edhe si komunitet universitar ose akademik, pra do të pasurohet edhe biblioteka e hulumtimeve sociologjike dhe do të kemi benefit të gjithë. Gjithashtu edhe instituti ku ju jeni dhe zëvendës drejtor ka bashkëpunuar mbi këtë libër. Të na tregoni mbresat e juve, besoj se e keni lexuar e keni shpëtuar librin. Sigurisht, pra instituti ishte pjesë e hulumtimit mbi këtë rast studimi, pra mbi Kumanovën dhe rastiti të jetë ky hulumtim më në periudhën para ngjarjeve të majit që në një farë forme do shprehë ndoshta edhe më së miri atë se çka dhe çfarë perceptojnë qytetarët e qytetit të Kumanovës në lidhje me bashkëtesën, në lidhje me gjithë aspektet që kolegu im paraprakisht i përmendi. Pra në këtë drejtim instituti ka qenë gjithmonë i hapur për bashkëpunime, gjithmonë i hapur për projekte. Neve vetëm në këtë vit, pra në vitin 2015, regjistrojmë 7 botime të ndryshme, pra të librave të ndryshëm, të hulumtimeve, kështu bëra. Kthehemi pak te libri, profesor. Sa ishte i vështirë dhe sa kohë ju mori kjo temë për të studiuar? Çështja për të dalë në teren, ose ajo që quhet field work, paraqet ajkën e studimeve moderne amerikane dhe ajo kërkon shumë më tepër përpjekje, mund, investim, sesa studimet të cilat janë klasika, apo të cilat bëhen nga desku, apo nga biblioteka. Pra është dashur një herë që të bëjmë një pilot studim, pra të dalim me disa pyetësor në teren, tu ashtë përndam qytetarëve dhe të marim feedbackon, pra të marim informatën këthyse se si ata e shohin këtë pyetësor, pra a korespondon pra me mendësin, me mentalitet në kështu më ratë, të heqim disa pyetje, të vendosim disa pyetje dhe kërkimin e teren ka zgjatur goxha një kohë, pastaj
shfaqeshin problemet e natyrave të ndryshme sepse na ktheheshin pyetësor gjysmë të plotësuar. Pastaj kishim hezitime tek disa njerëz tek disa qytetar, përderisa u arrit që mostra të jetë reprezentative apo përfaqësuese. Dhe pasi që dolëm në teren i mblodhëm pra të dhënat, atër duheshin që ato të përpunohen dhe të gjej kuptimësia apo domethënia e gjithë atyre të dhënave kuantitative të cilat duheshte që të kaloheshin në për procesin e interpretimit apo të komentimit, pra që kërkon një shkatësi të veçantë, pra të gjindesh të korelacioni mes indikatorve të ndryshme, mes variablave të ndryshme, për të parë se në çka ndikon dhe për të parë fotografin objektive të çastit në Kumanov dhe në mjedisin e quajtur multikultur kumanovare. Përmendet edhe pyetësorët. Pyetësorët mund të nga të regoni disa nga pyetjet që i ka përbër, e di se kishte shumë pyetjet përbëra në këtë studim. Po, po disa pritire që ishin ndër pyetjet më të rëndësishme ishin për shembull se gjatë blerjes, gjatë bërjes e transakcioneve tuaja ditore, val e përzgjidhni shitësin ose pronarin e dyqanit, pra pronarin e marketit në bazë të etnisë së ti. Pastaj për investime pak më afatgjata, nëse do të kishit bler një shtëpi, një banes, val do të kishit bër atë në një zonë ku shumica ose majoranca janë të përkatësisuaj etnike dhe religioze, ose kjo nuk ka rëndësi, do të kishit piketuar vetëm atraktivitetin e objektit apo të lokalit. Tjetër, për ju, cili do të ishte kryeministri më i përshtatshëm i Republikës së Maqedonisë? Absolutisht, vetëm nga përkatësia ime etnike, më i mirë, do thot më cilësori, e kështu me radhë. Një pyetje tjetër ishte se, a ka në Republikën e Maqedonisë komunitete ose bashkësi të cilat e konsiderojnë veten për superiore, ose me e përsi ndaj komuniteteve të tjera, që të regon se pra ka bashkësi të cilat janë primare dhe bashkësi të cilat janë sekundare apo të marginalizuar. Më pastaj, kishim edhe pyetje lidhur me atë se cilët nga faktorët e mëposhtëm i përmirësojnë dhe ndihmojnë në avancimin e raporteve ndëretnike në Republikën e Maqedonisë dhe cilët janë përkeqësuesit më të mëdhenj të këtyre raporteve në Maqedoni. Si për shembull, politikanët në nivel vendor, politikanët në nivel qendror, mediat ose gazetarët, bashkësitë fetare, akademia ose universitetet dhe pyetje të tjera të cilat pra na kanë shërbyer për të vjelur të dhënat e këtij punimi ose të këtij hulumtimi. Ndërsa instituti ju, sa i përkras studimet e tila, trasteve të ngjashme, si këtë që profesorin bashkëpunim me dy kolegët e vetë ka hulumtuar, ka studuar? Pra, sigurisht që ky hulumtim që është i realizuar nga tre profesor, nga tre koleg, pra nga drejtori profesor Ilber Sela, Gali Pajaziti dhe Jasmina Trajkoska, parahet një nga unë do kisha tha një nga punimet që kemi publikuar neve si institut më domethënës, për shkak se ka të bëje me një tematikë apo me një problematikë që nuk është trajtuar ndoshta në formën e saj më të mirë deri më tani. Pra në këtë drejtim ky paraqet një projekt të cilin instituti e kishte fituar nga sekretariati për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, dhe u dash që të kyçemi punës për ta implementuar atë pra në praktik duke i mbledhur të dhënat nga tereni dhe duke i pasqyruar ato në një punim të tillë. Besoj që ja kemi arritur qëllimit që
sadopak publikut, qoftë aty shqiptar ose maqedon, por edhe ndërkombëtarëve, për shkak se është i publikuar edhe në gjuhën angleze, që t'ju ofrojmë një pasqyrë paksa më ndryshe nga ajo e cila ose të cilën e kemi nëpër rrjetet sociale, nga ajo të cilët e kemi nëpër biseda, nëpër kafene, nëpër rrugë kështu me radhë. Pra një pasqyrë shkencore të asaj se cilat janë perceptimet reale të qytetarëve të qytetit të Kumanovës. Sa e kishe të vështirë të merrni përgjigjet e qytetarëve atë, sa ata bashkëpunuan lidhur me këtë studim? Sikur që u shpreha paraprakisht, normalisht se njerëzit duan që ta ruajnë atë diskrecionin e tyre, dhe në veçanti, duke marë parasysh faktin se jetojmë në kohra shumë të ndjeshme dhe sensibile në raportet ndëretnike dhe ndërreligjioze, qytetarët janë munduar që nga njëherë të jenë shumë aktiv pra të japin atë që është objektive, pra të shprehin ndjesitë e brendshme të tyre, nga njëherë hezitonin që të përgjigjen pyetjeve të shtruara nga njerëzit e cilët neve i dërguam në teren, dhe më në fund, pra, rezultati ishte se në shkencë asnjëherë nuk thuhet se këtu duhet të ndërprerë, pra duhet sërish insistuar, duhet këmëngullur, që të arrije deri te rezultati apo deri te objektivi. A objektivi është që të shpaloset verdikti shkencor, të thuhet pra fjala e dijes e diskursit dhe e ligjëratës kërkimore. Ndërsa, prej cilave pjesë përbëhet ky studim dhe në çka kufizohet? Ky hulumtim përbëhet nga dy pjesë kryesore, për pjesa teorike, ku flitet njëherë për multikulturalizmin, për historikun e ti në përmasa globale, duke marrë parasysh faktin se multikulturalizmi është një term goxha i ri, përdorur për herë të parë në vitin 1971 nga kanadezi Pierre Trudeau, dhe që pastaj si term fillon që të përhapet dhe të delë si një terminologji shumë konstruktive për shoqëri ndërtimin gjithandej në botë, në veçantë në për shoqërit fragile dhe në për shoqërit ku ka përbërës më të shumë të etnik dhe religios. Pra që shatë herë, Trudeau pa të thënë se bikulturalizmi nuk është i mjaftueshëm, neve duhet të shpikim një term që është më gjithë përfshirës, dhe në këtë drejtim ai nëzori në pa termin e multikulturalizmit. Dhe termin multikulturalizm sot të tentohet që të implementohet edhe këtu tek ne, në veçanti pas marrëveshjes Kornisë të Ohrit, ndonëse në një formë pak më arkaike ka ekzistuar edhe më parë në këto dhera ose në këto hapësira, duke marrë parasysh faktin se në kohën e perandorisë osmane ka ekzistuar termi i quajtur sistemi ose regjimi i mileteve, që kanë nënkuptuar komunitetet e ndryshme religjioze që kanë pasur të drejtën që të jetojnë me të gjitha të drejtat që ju kanë takuar, pa pasur kurfar përplasjesh mes tyre. Gjë që pra në shekullin e fundit nuk është ashtu për fat të keq, sepse Ballkani si një fuqi e barotit ka gjeneruar kogja shumë konflikte, mos marveshje, pra e din faktin e dy luftërave botërore, pastaj nga vitet e 90-ta e këndej, pra Ballkani është i njohur me termat Ballkanizim dhe Bosnizim, që nënkuptojnë luftën e çdo kujt kundër çdo kujt, ku kemi kontradikta mes komuniteteve të ndryshme, mes entiteteve të ndryshme të cilët me sheku jetojnë këtu, por ama kove të fundit, sikur tek ata janë ngjallur disa ndjenja të cilët i përkasin asaj sferës demonianes, ku gjithëherë tjetri shikohet si një armik, si një kundërshtar, i cili tenton që të gruajë dhe unë nën këmbë, e që në fakt nuk është ashtu. Dhe në pjesën teorike pra flitet edhe për historikun dhe kontributin e marrëveshjes Kornisë në ngjalljen e frymës së bashkëtesës dhe frymës së multikulturalizmit. Pra,
kur është kaluar nga një monocentrizëm ose etnocentrizëm drejt multikulturalizmit ose shumë kulturësisë përkthyer në gjuhën shqipe, kur edhe shteti duhet të denacionalizohet, që do thotë që të gjithë ata që jetojnë në Maqedoni ta ndjejnë veten se janë në një ombrell të përbashkët. Dhe pjesa e dytë e librit, pra është pjesa empirike, pra pjesa kuantitative ose sasiore, pra ku përmes tabelave dhe grafikoneve të ndryshme jepet pasqyra konkrete. Pra ku janë të dhënat dhe ku ata të veçantë ata të cilët janë të specializuar për hulumtime statistikore, dhe normalisht të gjithë studentët dhe fella e universitarëve munden që të vërejnë dhe të konstatojnë dhe të përdorin ato të dhëna, këto data, këto informacione edhe për hulumtime të tjera, pra për të mbindërtuar edhe studimet të tjera, sepse dihet në shkencë ekziston ajo lidhja e quajtur kauzale ose lidhja zinxhirore, pra ku një hulumtim është shkak për të lindur një hulumtim tjetër. Besoj se profesori ishte i qartë, mjaftueshëm për shikues sa i përket përmbajtjes së këtij libri, ndërsa të kthehemi pak edhe te instituti ku dhe ju jeni zëvendës drejtor. Cilat janë qëllimet e këtij instituti dhe diçka për historikun e këtij instituti na tregoni? Pra ky institut është themeluar në dhjetor të vitit 2011, pra në një farë forme përkon ky muaj apo këto ditë me ditëlindjen e institutit, pra që 4 vite, faleminderit. Dhe besoj që të rrim edhe shumë të tjera. Një farë forme instituti lindi si ide nga disa miqë tanë ndërkombëtar të drejtorit, dhe të mitë që një farë forme ti akumulojmë të gjitha ide që i kishim dhe ku në një farë forme kishim munges, hapsire, qoftë shkencora apo institucionale që ti realizojmë të njëjtat. Pra në këtë drejtim, instituti është aktiv në formën e një organizatë jo qeveritare, pra nuk i takon ndonjë pjesë think tank që do duhet të promovon ose të jetë promotor i politikave, qofshin ato pozitare apo opozitare, pra thjesht një organizatë jo qeveritare e cila thith suport apo mbështetje nga gjithë dashamirësit e shkencës, kulturës e kështu me radhë. Në këtë drejtim, unë kisha dashur të cek se deri më tani neve për çdo vit kemi pasur të realizuar nga një konferencë më serioze, pra më të madhe dhe disa të tjera më të vogla apo workshop si shpuntori, ku student, dashamirë të shkencës, pjesë të akademisë kështu më radhë, mund të vinë të prezentojnë punimit e veta, të marrin pjesë në gjitha këto gjëra që neve i organizojmë. Pra, si vetë kishim ose përkoj në një farë forme me 200 vjetorin e Kongresit të Vienës, vetëm se punimi më këto ditë ka dalë në publikim, kemi dikund më 10 punime, edhe pse ishte i gjerë interesi nga jo, për shkaqet financiaru dash të reduktohet, por jo dhe vetëm për ato, por edhe për shkaqe ose cilësi të kualitetit, sepse jo çdo kush duhet të publikon diçka të tillë, dhe neve si një institut serios duhet të japim mundësinë gjithë atyre që janë serios në këtë drejtim. Pra, në anën tjetër, neve për 3 vite me radhë kemi organizuar edhe shkollën dhërore me studentë të ndryshëm, pra duke mos përjashtuar student nga të gjitha universitetet, pra qofshin ato privat ose publike, janë të gjitha ato të mirësarë. Ka pasur 2 shkolla verore, një në Pogradec dhe një në Struk, ofër të organizuar dhe si vjetë për shkaqje, sepse u dashtë të realizohet në Rugov, mirë po kompleksi turistika që në momentin kërë dashtë neve të jemi, u përfshin nga një zjarë dhe këj ishte shkaku pse u anulluar, por shpresojmë që verën e ardhshme për sëri ta kemi. Në anën qeter, si që përmenda dhe më herët, neve vetëm këtë vit kemi 8 publikime dhe
përkrahim pra çdo nismë të çdo kujt, të çdo një pjesëtar, një studius i cili don të kontribon në formë të mirë fillt ndaj shoqërisë. Para dy javësh doli në publikim një libër në gjuhën angleze, ndoshta i pari i formës së tillë nga një kolege jon, Ajten Ramadani, i cili në trajton një çështje goxha interesante përsa i takon asaj të konflikteve, pra luftës grave dhe të së drejtës. Gjegjësisht i trajton disa raste studimi si ai të konflikteve të ish Jugosllavisë dhe trajtimit të grave dhe Ruandës gjegjësisht në disa vende të Afrikës. Ndërsa profesor juve, çka është ajo që ju nxiti ta bëni një studim të tillë? Është vetëm rasti Kumanovës apo edhe ngjarje të tjera që ju nxitën të bëni një studim hulumtim të këtij lloji? Për hulumtuesin nxitje sociale ose shoqërore për të bërë një kërkim ka shumë. Thuaj se problemet sociale nuk pushojnë asnjëherë. A problemi social është gjithçka që i tangon më tepër se sa 2 ose 3 veta. Dhe me që në kontekstin tonë të Republikës së Maqedonisë nuk kemi arritur që të gjejmë një balancë ose një ekuilibër mes komuniteteve të ndryshme, veçanërisht mes komunitetit më të madh Maqedonas dhe të dytit aty shqiptar, nxitja ka qenë që ko pas kohet duhet të bëhen sondazhe, ose të bëhen matje të opinionit për të parë pra trendin apo tendencen e zhvillimeve të perceptimeve të qytetarve këtu tek ne. Dhe Kumanovë në këtë rast e zgjodhëm si një pik për hulumtim ose për kërkim dhe rezultatet janë interesante. Pra, një prej gjetjeve të këti hulumtimi është se sa u përket transakcioneve apo shit blerive, qytetarët gjithëherë piketojnë atë që është më cilësore, që është më e mirë, që u konvenon atyre më së shumti. Pra 67 e të anketuarve nuk i intereson se ku blejnë. Me rëndësi është se çka blejnë. Ndërsa sa u përket investimeve kapitale apo më afat gjata, aty shprehet pra ajo ndasia apo temi divided society, ose shoqëria e ndarë. 61% të anketuarve gjithherë preferojnë që të blejnë shtëpi, banesa, dyqane në zonat ku jetojnë pjestarët e komunitetit etnik të tyre. Pra ku ata janë shumicë dhe ku ata ndjehen më komod, më rehat e kështu më radhë. Ka edhe aspekte të tjera interesante që janë për shembull shumë negativ është fakti se vetëm 8% të maqedonasve duan që të jetonin me antarët e grupit etnik shqiptar, pra shprehen maksimalisht të hapur për të jetuar me tjetri. Edhe tek shqiptarët kjo shifër është goxha e ullët që paraqet një tablo pesimiste për ardhmërinë e këtij vendi. Ndërsa sa i përket perceptimit të mjedisit multikulturor, aty kemi rritje, pra janë të mendimit shumica e të anketurve janë të mendimit se mjedisi kulturor është më avancues për një qytetar dhe ka mendje pozitive edhe lidhur me mësimin e gjuhës së tjetrit. Pra, mendojnë se gjuha paraqet një urë ndërlidhëse dhe paraqet një avancim në kohën e globalizimit kur vlen ajo formula se sa gjuhë dini atë njerëz vlen. Dhe ka edhe të dhëna pra lidhur me atë se si ndikojnë pra aktorët e ndryshëm social si mediat, politikanët, pra universitetet sikur që përmenda dhe një
tablo shumë negative del lidhur me politikanët, pra vetëm 13% të anketuarve në Kumanov, pra të respondentëve ose të përgjigjësve, kanë thënë se politikanët ndikoj pozitivisht në marrëdhëniet ndëretnike, dhe vetëm 22% lidhur me mediat. Pra politikanët dhe mediat janë ky binomi ose kjo dysheja që thotë se që pra i përkeqësojnë raportet ndëretnike dhe që nuk ja hapin portat pra zhvillimit dhe ndërtimit të shoqërisë etnike përmes përhapjes së stereotipeve, klisheve të ndryshme. Ndërsa si faktor më konstruktiv paraqitet familja dhe universiteti. Pra mjedisi familjar ku përgatiten, ngatuhen brezat, ku bëhet socializimi dhe kjo është shpresdhënëse. Në veçantë tek universiteti që duhet të jetë një open society, një shoqëri e hapur ku duhet të lindin edhe open-minded citizens, pra qytetar mendje hapur, pra jo njerëz të cilët pra shikojnë tjetrin nga lëvozhga e vet. Minutazhat e emisionit ishin kaq për sot, ne do të kishim biseduar ende sa i përket një studimi të tillë, që vërtet është një studim mua për atë pak kohë sa arrita ta lexoj, ma mori vëmendjen tërësisht dhe isha harruar duke e shletur, duke e lexu. Ishte kënaqësi të jeni me mua sot, profesor Ali Pajaziti dhe ju gjithashtu zëvendës drejtor i Institutit për Studime, Bekim Maksuti. Shpresoj që jemi sërish në ndonjë studim apo diçka tjetër të re që do të keni për të na thënë. Faleminderit shumë për ftesën. Sigurisht, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe për juve që erdhët dhe ndatë kohë për ne. Ishin këta dy mysafirët tanë, miq të dashur, besoj se kaluat mirë, besoj se ju pëlqeu biseda dhe trajtimi i temës të cilën ne zhvilluam sot. Minutazhat e emisionit të sotëm dhe programit Fresh Air ishin kaq për sot, miq të mi, unë ju lej takim sërish nesër me fillim prej ora 7:30 deri në 9 të shoqërohemi dhe të pim kafe në mëngjesit sërish së bashku. Mirëmbëjtje.